Në kuadrë të manifestimit Tetova feston në torin 2014, në përrugët e qytetit në Tetov, për herë të parë u zhvillua një defile nga banda frimore e Shkodrës. Marshimi i bandës frimore filloi nga xhamia e Larme dhe vazhdoi drejt rrugës së Ilindenit, deri në sheshin Iliria, dhe zgjoi interesim të theksuar tek qytetarët e Tetovës, të cilët më parë nuk kanë patur raste të tilla të këtij lloji marshimi të bandës frimore nga Shkodra. Sot ne jemi edhe më nderuar, vi me një formacion 120 vjeçar, siç është orkestra frimore e qytetit të Shkodrës, dhe falenderoj organizatorët për ftesën. Ne bëm një parakalim në për rrugët e Tetovës dhe ne pa diskutim që undim shumë mirë, po mendoj që edhe tetovaret undin mirë me ne. Sot pash, ftyra shumë simpatike që na mirë pritën edhe ne mendoj që bëm përpjekje që të jash problemi mirë pritën. Ndryshe banda frimore e qytetit të Shkodrës u themelua në vitin 1878. Gjatë gjithë veprimtarisë së saj, kjo band është vlerësuar me mjaft çmime duke u bërë tepër e njohur për vlerat e saj. Në vitin 1930, çmimi i parë në konkursin kombëtar të orkestrave frimore të zhvilluar në Tiranë. Në vitin 1962, në festivalin organizuar në Vlorë, kjo band merr titullin më të lartë laureati festivalit. Në konkursin e vitit 1967 në Korçë, fiton vendin e parë. Në vitin 1968 në takimin e radhës të zhvilluar në Elbasan, zë vendin e parë. Në korrik të vitit 2008 u vlerësua me çmimin e parë në festivalin kombëtar të bandeve frimore të organizuar në Saran. Shtator të vitit 2009 çmimin e parë në festivalin ndërkombëtar të zhvilluar në Itali. Në vitin 1977 në takimin e zhvilluar në Shkodër, zë vendin e parë. Në vitin 2003, Këshilli Bashkiak i Shkodrës e nderon me titullin e lartë Krenaria e Qytetit. Nga vitin 1990, kjo band për munges fondesh dhe kujdesi u shpërnda për të riorganizuar në vitin 2001, që nga ky vit ka marrë pjesë në të gjitha veprimtaritë të rëndësishme të qytetit, ndërkohë që është ftuar edhe nga vende tjera të Ballkanit.